Fëmi dëshmorë, histori që tregojnë fëmi dhe mësues. Shkolla Frymë Dashurie Gjirokastër, tani edhe në frekuencën e radios. Çdo të shtunë në orën 1:30 dhe të dielën ritransmetim në orën 12:30 në radion Gjallja të Kishës Ortodokse të Shqipërisë. Për dëgjues të rinj që nuk rinë spektatorë. Fëmijë dëshmorë, histori që i rëfejnë nxënësit dhe mësuesit e institucioneve arsimore të Mitropolisë së Shenjtë Gjirokastër. Shëni Rinaku, ekzekutuesi i trefisht i tmerrshëm, feston me 28 nëntor. Shëni Rinaku jetoi në kohën e perandorit romak Dioklecianit dhe kishte origjinën nga qyteti Sebastia, të provincës Maximianin, në vitin 198 pas Krishtit. Profesioni i tij ishte shumë i përhapur në kohën e zymë të përndekjes së egër. Kundër të krishterëve, pra xhelat. Ai kishte marrë pjesë shumë herë në torturat ndaj të krishterëve. Për këtë arsye, nisi të pyeste vetveten për Krishtin dhe besimin e madh të krishterëve, të cilët dal nga dal kishte filluar ti simpatizonte e ti admironte. I madh është Perëndia e të krishterëve, i krishterë jam edhe unë, i krishterë që rëfej për Zotin ton Jesu Krisht. Ky lajmi habiti të gjithë. Turma ngriu për një çast dhe u bë qesi absolute. Edhe vetë Tirani Maximian, që ndodhi në shoqënin e doktorëve u çudi. Shumë shpejt ama u kthjellua dhe i natosur dhuroi ta mbytynë në dinar kur një qet. Dhe lasë tir pasi e lidhën dhe i varë një gurë në qafë e hodhën në ujë. Pas një ore që logjikisht duhet ishte mbytur, ai doli zgjitur e plot jetë. Përsëri të gjithë habitën dhe Maximiani urdhëroi ta ndiqnin të gjallë në furrën ku torturoheshin të krishterët. Perëndia çmoi dukshëm besimin dhe rrëfimin e atij guximtar. Prandaj Rinarku shpëtoi sërish e doli vetë nga furra duke lëvduar të gjithë pushtetshmit Zotin tonë. Vijën që së të rëndit se dhe mrekulli mbrojtëse për një ishë për ndjek se ishë ekzekutues të kështerve. Shfaqin se si Perëndia pranon me njëherë e mësa dashuri pendesën e vërtetin njerëse. I madhër sot i të kështerve. Thiri për sëri i Rinarku, dëshmintar, besimtar e prift akaci e pagëzoj i Rinarku. Maximiani urdhëroi pa mëshirë të priteshin koka që të dyve, duke i rënditur në listën e lavdishme të martirëve të shenjtë, të cilët kanë një vend të veçantë në botën e ndritshme të mbretërisë së Kijeve. Shëni Rinarku, tashmë i lavduar e i nderuar nga Perëndia, është një prej ekzekutuesve të njohur që besuan, u penduan e u martirizuan për Krishtin. Përveç ekzekutuesve të njohur në përlibra, ka edhe shumë të tjerë të panjohur për ne në ditët e sotme që ndoqën rrugën shpëtimtare të transformimit e të triumfimit shpirtëror, një lloj si Shëni Rinarku. Fëmijë dëshmorë, histori që i rëfejnë nxënësit dhe mësuesit e institucioneve arsimore të Mitropolisë së Shenjtë Gjirokastër. Fëmijë dëshmorë, histori që tregojnë fëmijë dhe mësues. Shkolla Frymë Dashurie Gjirokastër, tani edhe në frekuencën e radios. Çdo të shtunë në orën 1:30 dhe të dielën ritransmetim në orën 12:30 në radion Gjallja të Kishës Ortodokse të Shqipërisë. Për dëgjues të rinj që nuk rinë spektatorë.